Pacienti Jorgo Zani nga Palasa është paraqitur pranë spitalit ton në datën 26/10/2015, i shoqëruar nga infermieri i qendrës shëndetësore të Palasës dhe nga inspektori i rendit të asaj zone. Është paraqitur në datën 26 dhe është bërë një deklaratë e nënshkruar dhe nga forcat e rendit, domethënë nga inspektori i zonës edhe nga infermieri, që pacienti Zani nuk ka pas më përpara precedent penal, nuk ka kryer vepra penale. E sqaroj këtë pjesë sepse për normalisht në institucionin ton, të gjithë pacientët që paraqiten në përgjithësi paraqiten shoqëruar ose nga familjarët ose nga forcat e rendit. Dhe në rastet kur personat kanë kryer vepra penale, ata nuk mbahen nga spitali jonë, sepse spitali jonë është institucion me dy ertavora, qohen në pjesën e para burgimi dhe më mbrapa ndiqen nga spitali i psikiatrik i Krujës, që është i specializuar për këtë punë, për personat që kanë kryer vepra penale. Në deklaratën që kemi dhe në kartel, është e shkruar që personi nuk ka kryer më përpara vepra penale. Nuk ka qenë shoqëruar nga familjarët e vet, për arsye se ka qenë në Greqi. Në datë 27, është mbajtë nga data 26 dhe në datë 27, ku konsulta ka vendosur që ky pacient të shtropet, për arsye se ka qenë i agjituar, dhe kanë vendosur diagnozën çrregullim të personalitetit nga substancat narkotike. Me anamnezën e marrë këti personi, si dhe me paraqitjen e familjarëve, rezulton se personi ka përdorur lëndë narkotike dhe është trajtuar me antipsikotik dhe në shtetin fqinë, në shtetin e Greqisë. Ka qëndruar deri në datën 5/11. Mbasi konsulta ka parë arsyeshme, ka vendosur që ka qenë personi, ka qenë i qetë dhe i dominuar nga mjekimi, është nxjerr dhe domethënë është nxjerr, ka qenë prezente dhe jati, cili ka firmosur në kartelën e vet, ka firmosur e marrën në përgjegjësinë time, sepse kështu ishte. Janë dhe procedurat, nuk ne dhe kur i nxjerrim dhe kur i marrim duhet të jenë gjithmonë të shoqëruar thash. Ka qenë jati ti në datën 5/11/2015, e marrën në përgjegjësinë time Petraq Zani, që është jati vet. Më mbrapa, nuk kemi pasur më as edhe një informacion.